të dashur shikues, mirë se erdhët në emisionin Good Evening Diaspora. Ja ku po të ritakohemi sërish këtë fundjavë në Albi KTV Londër, ku do të diskutojmë një temë shumë delikate, ku po flasim për incidentin që ka ndodhur në Librazh me Nusën dhe Vjerin. Sot do flasim bashkë me Dezin, përshëndetje Dezi. Përshëndetje. Se vajzat da kanë shkuar në holiday për... kemi zgjedhur këtë temë shumë delikate. Po. Ku është... u shkel edhe privatësia, ku u gjykua në të gjitha rrjetet sociale, ku u gjykua nga gjithë Shqipëria, ku gjithë nuk mendoj që ka mbetur ndonjë njëri pa bërë koment. Po, realisht, sepse kështu erdhi çështja dhe unë më vjen keq realisht që na duhet që dhe të flasim edhe për këto tema, po që duhet, ndoshta ndonjëherë që dhe ti trajtojmë se ndoshta duke sa më shumë flasim, aq më mirë i kuptojmë edhe gjërat, ndoshta gjykimi edhe bëhet pak më i drejtë. Ajo që kam perceptuar unë nga gjithë kjo gjë është që çështja është trajtuar keq nga të dyja palët. Me thënë që ka ardhur deri këtu ku është trajtuar keq si çështje. Pikë së pari njëherë, ajo që gjeneza e gabimit, si me thënë, është, sepse t'jemi dhe koshien, t'jemi dhe real, jemi shqiptarë, kemi një mentalitet caktuar, kemi një kulturë të caktuar, që ndoshta nuk do duhem vite, po ndoshta dhe nuk do dalim në njëherë, me thënë, do e kemi në brendin tonë për shumë kohë. Ndoshta dhe gjëra nuk duhem edhe ne t'i ndryshojmë, sepse duhet t'i duhem edhe ato vlerat tona. E kemi, po pra, pikërisht do të thë që ne familjen e kemi shumë të rëndësishme. Për ne familja është kulti shenjë, si me thënë. Nuk është një gjë gabuar. Po, është diçka, jo, absolutisht jo. Po ndonjëherë duhen ato balancat, ato kufit, deri ku arrin ajo idealizimi, apo... Edhe do të thoya që gjeneza është këtu që nis, domethënë nis një tradhti bashkëshortore që besoi që fare thjesht mund të ishte evituar. Mund të ishte evituar sepse duke un kam dëgjuar intervistën e vajzës në fjalë të nuses, dhe nuk më duk se, më thënë, mund t'a justifikoja një person që nuk di, sepse ka shumë që nga ignoranca njëri u mund bëjë gjërat, gabon, dhe gabimi është kur t'je bën pa vedie. Por momentin që ti bën diçka me vedie, atër është një gjë që ka ndodhur, është një fakt që ka ndodhur. Kjo ka ndodhur, realisht, nëse kemi edhe internetin, pra... Po jo të gjithë mund t'kena akses, nuk është atje. Më thënë, kjo ishte një person që... Ishte e vedishme për veprimi që po bënte, që ishte diçka që ishte kundra familjes, kundra... Plus që është edhe kjo, Mirela, që besoj që në gjithë botën, asnjë nuk do t'jeti tradhuar dhe asnjë nuk do që të tradhoj. E kupton pavarësisht se ç'a ndodh, po që mendimi parë në mendjen e njeriu është që asnjë, më thënë, e detestë si veprim, e urren si veprim. Dhe e nisë tek vajza, do me thënë që ishte një vajzë që ishte artikuluar dhe dinte mirë se ç'a donte, do me thënë nuk është se nuk dinte ç'a donte. Dhe që këtu është gabimi i parë, mund të ishte shmangur e gjithë gjëja dhe mos kishin ndodhur gjëra që ndodhin. Sepse flasim tani për një vajzë që jeton në një fshat, jo në një qytet të zhvilluar edhe që është mentaliteti shumë përpara. Flasim për një vend që është akoma që është me mentalitetin e prapambetur. Është fakt që ne kemi atë gjë. Flasim për një vajzë që është martuar 17 vjeçë që këtu është shkelur ligji, domethënë e thash që është gjeneza tek vajza, po jo, gjeneza realisht të gjithë problemit të familja, është martesa, po të dy familjet që kanë kryer një martesë me një 17 vjeçare. Do shumë shqiptar thonë që po pse është problem tek ne, ka qenë kulturë dhe kështu janë martuar gjithmonë. Dakor, janë martuar në kohën përpara, sot nuk martohen më. Sot një 17 vjeçar quhet minore, është nën moshë dhe nuk lejohet me ligj të martohet, se ndryshe do përgjigjem, është kundravajtje penale. Këtu është kundravajtje e pastër penale dhe prindrit e vajzës dhe prindrit e djalit tu hetohen. Hetohen për abuzim të një të mituri. Kaluam tek martesa, dakor, martesa u bë, u realizua. Djali shkon në Gjermani, e lë nusen në shtëpi. Kjo pra është edhe problemi tjetër. Nusja, mi po jo, është një çështje shumë e komplikuar, Mirela, se kemi dhe këtë pjesën që djali ri 3 vjetë në Gjermani dhe nusja ri vetëm në Shqipëri, në shtëpinë e prindërve, ama kemi një vajzë që punon, që merrte rrogë 300.000 lekë, dhe këtë rrogën 300.000 lekë të vjetë ajo e familjes vetë. Nuk ndodhë në familjet shqiptare që vajza, nusja, rrogën e saj ta çojë tek prindrit e saj. Nuk është në kulturën tonë. Dhe këta janë mirë, unë e shikoj si diçka pozitive te familja e këtij djali të gjë, që kanë lejuar nusës së tyre që rrogën e saj, apo jo, është një ndim që ka dhënë familjes së saj. Kështu që ndaj them që është një çështje shumë komplekse dhe ndoshta u zgjidhur si u zgjidhur dhe u bë për shkak të ignorancës.
Ndaj duhet këtu njerëzit jo të vërshojnë ato komentet që ti vrasim, ti presim, ta therim vjerin, ta therim nusen, absolutisht jo. Ndaj duhet folur, këtu duhet folur, ky është momenti që duhet folur, që ka ndodhur diçka, janë këta njerëz, dhe është gabim dhe nuk duhet ndodhi. Do të thënë të trajtohet në një këndvështrim tjetër. Ndaj e thashim fillim që është një çështje që është prekur gabim. Është trajtuar gabim nga të dyja palët. Kjo pra ishte edhe vetëm fillimi, por mua që më ka bezdisur më shumë është pjesa tjetër ku nusen e trajtuan. Ajo çfarë bëri ishte gabimi, gabimi njerëzor, gjitha nuk është justifikuar, pra çfarë bëri është gjëra personale ku ka shumë rrugë që mund të zgjidhen. Edhe kjo, Mirela, e ka një, unë në këtë vështrimin tim e kam një logjik se pse ndodhet edhe kjo. Ne si shoqëri shqiptare jemi shoqëri linçuese. Do të thotë që ne vdesim që një gjë, e kemi gjë, është natyrale që na buron me jetë, që një gjë që sa e shikojmë dhe ndodh diçka ne duhet ta shfaqim me patjetër. Nuk dim limite, nuk dim kufi. Faji kujtës, ajte ta gjejmë, ajte ta diskutojmë dhe ta gjejmë, nuk e gjejmë unë dhe ti këtu absolutisht jo, po flasim në përgjithësi. Problemi është që direkt domethënë u filmua dhe vjeri dhe vjera në këtë rast mendoni se kishin të drejtë, kishin takrin që ta filmonin nusen që ishte duke gabuar shumë se ishte duke thyer moralin e familjes dhe ta publikonin. Nuk e kuptojnë që ajo nuk lejohet asajo, se dhe ajo është shkele e privacy, që privacy e kemi edhe në kushtetut, parashikohet me ligj, mbrohet me ligj, domethënë ka pasoja ligjore që ata nuk i mbajnë fare realisht. Jam e sigurt janë të lirë, nuk. Dhe pikërisht këtu që don shteti jon dhe vendi jon dhe ligji jon, rendi jon që nuk merret që të vjen të sankcionohen ta njerëz, të përgjigjen para ligjit ta njerëz për këtë kundërvajtje që kanë bërë ligjore, këtë kundërvajtje penale dhe do bëhet shumë. Do shikojnë të tjerët në fshat, do edukohen që kjo gjë nuk lejohet. Pse edukohemi ne këna? Pse edukohemi? Pse i bindemi ligjit? Pikërisht. Pse? Pikërisht. Pra sepse ligji është për të gjithë, nuk është vetëm për një tjetër jo. Pikërisht. Ishte shumë e gabuar mënyra dhe fjalori se si pavarësisht se unë të thash, unë nuk e di. Unë vetëm një pjesë të vogël kur pash aty e pash një disa burra, po, në një dhomë. Ishte pra po. Ku po filmonin një vajzë 20 vjeçare të zhveshur. Pra mos ta shikojmë edhe vetë. Imagjino të jetë ajo nga një familje ku ajo gjë pra nuk është ata nuk kanë poshtruar vetëm vajzën, kanë poshtruar veten, kanë poshtruar familjen e vajzës, kanë poshtruar në fund edhe djalin, sepse djali u martua ku ja lanusen në fund të fundit. E di si është puna jo për të bërë avokaten e djalit edhe për ta justifikuar gjithë gjën, po të thash, ka të thotë shumë edhe, më thënë, ndikon shumë edhe vendi, Mirela, ku janë dhe mentaliteti. Ata unë besoj, nuk jam e bindur, po besoj që gjithë skenën e inskenuan dhe bën, ju për të ndarë djalin nga vajzë, dhe se djalin nga vajzë mund të ndani në mënyrë private ata. Shumë private, e bënin, nuk ishte marrë vesh fare. Ata e bën më tepër për të pastruar fytyrën tek njerëzit, sepse vajza nuk ishte era e parë, me sa u tha në intervistë, nuk ishte era e parë që kishte pasur probleme, që ata e kishin kohë që kishin kuptuar që vajza kishte një lidhje martesore. Po që e quan ti martesat kur ajo nuk quhet martesë, derisa nuk është konsumuar, sa ajo është një martesë ngelur në tentativë, nuk ka qenë konsumuar, se djali ka qenë 2 vjet e gjysmë në emigrim. Unë atë quaj vetëm një thjesht kanë marrë një vajzë. Një vajzë e ka çuar tek prindërit e tij. Po mentalitetin e tyre ka qenë një martesë. Me konceptin e tyre atje deri aty sa e kanë ata, ka qenë një martesë. Dhe ata tani për të pastruar atë moralin e fshatit që neve e vëmë deri në vend, ata e kanë trajtuar si vënien deri në vend, duke kanë kuptuar që aty është çnderuar i gjithë gjëja, përveç aktit të tradhtisë që ka ndodhur, aty është ka degraduar i gjithë gjëja. Do të thënë janë përfshirë të gjithë, aty pastaj ka degraduar, është përdorur dhunë fizike, dhunë verbale, ka ardhur babai, ka kërcënuar vajzën me edhe babai, jo se nuk do fëmin e vet, se nuk ka prind që nuk e do fëmin e vet. Po është detyruar dhe babai do edhe vllai nga Italia ka kërcënuar vajzën për ta vrarë. Edhe ish bashkëshorti e ka kërcënuar për ta vrarë. Do të thënë është bërë një dhunë verbale masive përveç asaj fizike që vajzës ju bë. Dhe unë kishe, e unë me mendimin tim qoftë se kjo gjë do të ndodhe dhe kjo video do të shëret në rrjetet sociale, unë mendoj se më në frikë ishin prindërit e djalit ku shërën të gjitha informacionet në rrjetet sociale. Ata nuk e kanë kuptuar fare, Mirela, që kanë bërë.
Ata nuk e kanë kuptuar, ata e kanë bërë thjesht, neve do e marim të videon, ti tregojmë diarit pikëspari që shikot se që anë është bërë, po ti tregojmë dhe botës të pasurim figurën të bota me këtë koncept. Ata nuk e kanë idenë se që është privatësia, se që është të ndash informacionet private në rrjetet sociale që shikohen në bar. Për fatë mirë, YouTube i ka censuruar këto video, po problemi ishë janë portalet që i kanë akoma, që i kanë sadet pa censur, as bluri fare, nuk i kanë as bluri si që ti kenë të veshura që mos duken sadet ato. Pra, më kam mbetur edhe ajo pjesa ku një nën, pra, është ndryshe kur është një njëri 20 vjeç, por një nën me fëmijë e trajton një femër tjetër në atë mënyrë. Është e trishtë dhe me sa kuptova, me sa kam parë që i kam ndjekur dhe më mbrapa, ajo është bërë pishman tani, po sa vlerë ka tani pishmanlliku, nuk besoj se sa vlerë ka, sepse realisht asaj vajze... Besoj që asaj vajze në Shqipëri i shkatruar jeta. Do me thënë e vajzë dhe gjithë jetën me atë loj historinë nga pas, do shikojt, po pra, do shikojt, ajo isha Allah të ketë fat tiki jashtë, bashkë familjen tjeto jashtë që të mos ketë më kontakt, sepse... Po cilin familje? Ajo s'ka asë familjen, ta, të mamë. Si një familje mund të kërcenojnë fëmine vetë 20 vjeqë që është aja, pra është një fëmi. E kërcenon babi, e kërcenon gjithë, imagino një presion psikologik kështë aqë të malë që ka vajza në atë momente. Imagino sa e fort është ajo që mund të apërbaloj gjithë atë presion. Unë besoj që dhe të apërbaloj se të thash dhe e njësa dhe pak më përpara. Jo për të kryqëzuar vajza se nuk jam ajo që do kryqëzoj viktimën, se unë për mua ajo është viktima në këtë rast, absolutisht po. Po të thash, nga mënyra e të artikuluarit të koncept, unë nuk jam psikologe dhe nuk, po flasë si një qytetare e thjesht, si një vajzë, se janë femër vetë në fundit dhe mund të kuptoj. Ajo kishtë një guzim dhe një kurajo shumë të madhe, se realisht, pavarësisht, Mirela, që nuk është martese me fill dhe buri, po kemi shumë, kemi familje shqiptare plot që burat janë emigrim dhe gratë rinë në... është një zjedi që e kam bërë vetë në fundit, se sa funksionon, ajta diskutojmë që nuk funksionon, ne jemi koshien të gjithë, por... e kishte pranuar ti ishte nusën atë shpi, nuk kishte dhe ka që thjesht, që ti kaloje kur gjithë i shkallë, shikon vjerin dhe vjerën në sy, dhe prisje të dashurin që ishte trathi e pasër, jashtë martesore, nuk kishte dhe ka gjë, nuk ishte gabim, ishte një fajnër në fundit. Dhe faj ka pasoja nga pas. Oke, unë nuk jam dakord me këto pasoja të shenjëzore, absolutisht jo, po që në realitetin shqiptar, unë jam koshiente dhe unë, që jam një vajzë që jam rriturit dhe lindur në qytet, dhe jam shkolluar, prindrit e mi janë të shkolluar, dhe nuk jam në terë intelektual. Ama prap e di që në qëfë se bëjt diçka që është undra nësaj kulturës time, ka përgjësit e mija. Ta marri dikush fëmijin, të qethi flokët, të ndzirë jashtë parropa, të sheri në të gjitha rrete sociale, një nënë, si që ishte ajo, po ja hekte dhe batanin, që të duke i kompletisht, dhe babi të shkoj të kërcënojnë vajzën e vetë, mbas gjitha sa e dhune, unë këtë nuk di të adagjikoj. Po pikërisht kjo është që ne nuk dim kufi, nuk dim, në shumë raste jemi ka që ignorant, për fatë kesh, më falë që e them, kemi një ignorant të te skajshme për mënyrës e si t'i zgjidim dhe si t'i menagjojmë situatat ndryshme, se ja që jeta ka situata. Ja që jeta nuk është ka që bukur dhe ka që vaj, ja që ka situatat tila. Më vjen shumë keshë, nuk e dim, nuk e kemi atë qytetarin, atë nivelin, atë kulturin që ne të arim ti menagjojmë të gjera. Edhe kalojmë në, sepse mund të këshë pësuar dhe më keshë, mund të këshim vrarë. Ajo është që ka shpëtuar gjallë, se dhe mund të këshim vrarë. Më thënë, kishë një justifikim të fort, si pas mentalitetit të tyre të prapambetur, që neve kemi drejtë ja marim e të jetën tani. A e saj vajzë, tani për tani, i është... Në Shqipëri janë mbydur gjitha duart. Pra, të jetësh në Shqipëri, pas gjitha ti skandali, është shumë vështirë. Po, është para gjykuar, absolutisht po. Pra, asaj janë shkatruar për momentin, ajo... Si mas mendimit tim, janë shkatruar jeta. Se gjithmonë do etiketohet me atë vajzën, me atë histori. Po. Prandaj që është në fillim ku lidet martes, që vendosin, prandaj flasim dhe themi që ndaj dhe shteti dhe ndaj dhe ligjet nuk jam bërë më kotë, që të pak të në të mbushin 18 vjetë, ma di për mua, do ishte mi që 21 vjetë të bëjë, ajo mosha ligjore që të kishin drejtë martoheshin. Sa akuma dhe 18 vjetë që prapë më duket shumë i vogël, shumë fëmi, me thënë nuk ishë
plotësuar totalisht ajo logjika. Po ndaj edhe nuk martohen, nuk fejohen 16-17 vjeç, se janë fëmijë, janë akoma fëmijë. Nuk e din akoma, nuk mund të marrin përgjegjësi kaq të mëdha. Se ja se si vjen puna, ndaj ishte ideja që në fillim mos ishte lidhur kjo lloj martese. Dhe si ishte lidhur me çfarë dëgjova nga intervistat që vajza ka dhënë vetë, që vajza shkonte në punë dhe mamaja e djalit se kishte parë fare vajzën. E kupton si është bërë lidhja e martesës. Mamaja, Vjera, do me thënë, ka pëlqyer këtë si gocë, ka daluar në dëshoqet e tjera, dhe ka thënë që unë kam djalin tim, dhe është stisur çdo gjë, do me thënë, nga... Edhe arritëm në këto terma që arritëm. Të flasim edhe tek pjesa, sepse ne shumë rehat të shikojmë tjetrin, po ku vinë puna të shikojmë edhe çfarë ndodhë, tek ne është shumë e vështirë. Pra, të gjykojmë është rehat, po të shikojmë punët se edhe ne nuk i kemi aq të mira se sa mendojmë të gjithë. Pra, gjithë dalim ne sikur jemi shumë të larë, por në fund të fundit gjithë secili ka problemet në shtëpinë. Pra, çfarë ka menduar kjo nën sepse djali i saj është aq i pastër në Gjermani, që ka jetuar 3 vit e panusën e tij. E para që nuk e mendon fare një, edhe po ta mendoj, jo se mendona që djali i saj mund të ketë një lidhje atje, po thotë që ne kemi shprehjen e famshme që burri mund të tradhojë se lahet me një pikujt, do të thonë i lahen gjunaj dhe i lahen mëkatet. E kupton për çfarë mentaliteti jemi duke fol? Plus që ajo s'ka dhe shumë faj në botë kuptimin e saj të ngushtë, saj që ka të ngushtë atë horizontin e saj. Ajo mendojnë që djali im punon, sakrifikon, unikë, se këta ishin mirë nga ekonomia. Me thëmë, familja e djalit ishte mirë ekonomikisht. Kishin një biznes privat, nuk e di lokal, restorant që kanë pasur atje, dhe kanë qenë mirë nga ekonomia. Dhe e thot, unë i kryoj kushtet kësaj vajzës, kam dhe një shtëpi të re. Sa ta jeton në një katë më poshtë, nusja në një shtëpi tjetër në katë më larë, dhe ta kam pas çelësin e shtëpisë, ndaj dhe i kam vajtë befasisht. Dhe ajo, me thënë, në logikën e saj si nën, dhe unë po të futem në botë kuptimin e saj, e kuptoj deri diku, thot që djali im punon e emigrim, sjell të ardhura, sjell, me thënë, mbret lek për familjen e vetë, me thënë, rrotullohet në punë atje, lodhet, sakrifikon, pavarësisht se çka mund të bëj në jetën e tij private. Dhe nusja që unë kam në shtëpi, që unë e shikoj si vajzën time, se kështu e pretendon që shikoni si vajzën e shtëpisë të bëj këto veprime, nuk e pranon logjika dhe ka dhe një farë drejtë në fund të ditës sipas këtë vështrimi të saj. Se filluan të ankoheshin për punë të shtëpisë, por ja që ne kemi pjesë të kulturës, Mirela, të zhrim shtrëmë dhe flasim drejt, që nusja ku shkon tek shtëpia e djalit, e ka është si një rregull i pashkruar që duhet të gatuaj, duhet të bëj punët, ke parasysh që janë këto detyrimet, dhe nuk është një gjë jashtëzakonshme, një skllavëri siç e trajtuan, që kishin se bëjnë të gjitha, e bëj dhe unë. Dhe unë sot që jam të thash që nuk jam në të njëjtat kushte që me. Po që dhe unë e bëj, më thënë, e kemi ne që gruaja është kryesorja në bërjen e punëve të shtëpisë. Më thënë, nuk ishte për t'i mëshuar kësaj, që më thënë se filluan e egzageruan, filluan që një sklave që bënd të punë, gatante. Po dërisa ajo ka pranua, ajte nuk është se është martuar me zori, ta një mështë po. Është edhe kjo detaj që nuk e dëgjova nga asnjë ta thoshte që mua ma vrau veshin, flasim për një nuse që rrokën e saj e çonte te nëna dhe baba i vetë. Nuk ndodhë të familjet shqiptare kjo gjë, nuk ndodhë. Po nuk ndodhë kërkur. Po, nuk do. Më thënë është, dhe këtu është dhe gabimi i familjes, pse ti lëria pavarësinë ekonomike, ndoshta po ta kishte dhe ajo atë, të kishte të ardhurat e saj, ndoshta do kishte edhe një mendim ndryshe për jetën. Se dhe... Po, ama ka shumë mënyra, të flasim edhe drejt, ka shumë mënyra tjera, sepse kjo u degeneruar publikisht. Absolut, është tek pa justifikuar, unë në qëfë se këtë dëgjuar Vjerin, se Vjera të paktën edhe blithë dy fjalë. Po Vjeri ti e pesë çfarë formimi intelektual kishte, mënyra se si shprej, me atë zhargon, me atë fjalor, me atë mënyrë të foluri, me thënë flasim për një nivel kulturor në nivelin mesatar, e kupton edhe detyrimi që ti, çfarë, ju se justifikoj, nuk e justifikoj, se a i bërimi me që ka nivel ignorancë të lartë edhe bërimi që reagojnë atë mënyrë, po që është realiteti jonë, pra, kjo është realiteti jonë, flasim për një fshat të librazhdit, për një fshat. Shpesh herë ne edhe e justifikojmë këto, por dhuna, shkelja drejtave të njeriut, shkelja drejtave të femrës, si që ndodhë shpesh në Shqipëri, nuk duhet të justifikuar. Pra policia po justifikon, këta janë të lirë, këta kanë thyrë ligjin, se ti e dinë edhe mirë, se mund të shpikosh për më shumë publikun, se si... Pikërisht kjo është, nda e thashë që fillin, nda e nisa që shkelu ligjin me dyja këmbët, me thënë është bërë një katraur. Se nuk denohen këta. Po, kjo këtu duhet në rol shteti, këtu duhet të hyjë në rol punojësi social, psikologët, shtetror, ku i ka shteti gjitha, që të shkojnë, ore, në qofë se është nevoja,
Mbaj mend, kujtoj, domethën, vjeri im është mjek dhe kujtoj kur më tregon histori se unë nuk e mbaj mend, vitet 80 që ka qenë në fshatrat e thella që ka qenë mungesa e informacionit e thelluar në, në maksimum, që merrnin bebet e porsa lindura, që sa lindin, se kalojnë në një temp po thjesht për ta për të kuptuar logjikën. I çonin i vendosin në lesh të palar dele se i bënte mirë me konceptin e tyre. I vishin me rroba të leshta që jepnin alergji të tmerrshme. Dhe shteti atere, jaso kohë, ka quar mjekët edhe në fshatrat më të thella që të jep një informacion, po të gjosh lira gjikën, atë pediatren, ajo jep, dhe me thënë, informacionet të jash zakonshme, është si enciklopedi. Kanë vajtë edhe në fshatrat më të thella për t'i dhënë informacionet në vetëreja që bebja duhet veshë me veshët pambukta, fjala bie dhe jo shumë trash. Pse nuk bëhet edhe sot, t'i çojnë të marrin të ngrenë grupe psikologësh, sociologësh dhe t'i çojnë edhe në fshatrat më të thella, që t'i japin informacion njerëzve, që çfarë je i lirë të bësh dhe çfarë nuk je i lirë të bësh. Se jo të gjithë kanë televizor, nuk kanë televizor, ke edhe familje që s'kanë televizor akoma, nuk kanë energji elektrike. Ka fshatra në Vlorë ku unë e di shumë mirë dhe kanë mbajtur që nuk kanë elektrifikim në shtëpi, nuk kanë, sepse janë në zona malore dhe rrin vetëm me dele, janë çoban me dele gjithkohës, dhe nuk kanë, nuk ka që duhet televizor, nuk ka që duhet gatuajnë me zjarr, domethënë, po nuk do të thotë gjë që këta njerëz nuk do të kenë, po, nuk do të kenë informacion. Ja që duhet të kenë, duhet të marrin informacion edhe këta njerëz. Pra këtu kemi shumë, si që e thamë dhe me parë, dhe çkilit e drita të femrës, ku edhe një shumë edhe vjerën e saj që është vetë femër. Nuk besoj që pa... shkelën drejtat e femrës, edhe femra këtu vetë i shkeli drejtat e saj vetë. So, unë jam pak edhe, jo për ta gjukuar, se zdoa të të katë gratë që gjukojnë edhe i drejtojnë gishtin një vajze kur gabon, që ka bërë një faj. Absolutisht, po që e ka nisur, i ka shkelur vetë vajza që në fillim, ndoshta që nga familja, për shkak të familjes dhe kanë derivuar gjërat se futesh pasaj në një qorsokak, dashur pa dashur, nga një gabim i vogël, nga një diku ku ka pas problemin e parë dhe ka degraduar deri atë ku degradoi. Po që... Po kjo, si mas mendimi tim, kjo ishte edhe një mënyrë si sikur në mesjet ku femra u vritej me gurë, në qoftë se... Po. Edhe akuzojnë, se nuk është edhe... Ajo ishte. Po. Ajo ishte veprim mesjetar, totalisht. Po. Se nuk ishte nevojshme të mbledheshin gjithë shunat e fshatit, gjithë burrat, ata burrat po i quaj, po nuk e di se çfarë ishin, po meshkujt e fshatit po flas, nuk ishte nevojshme të shkonin në shtëpi, të thyenin derën, të futeshin të shikonin për çfarë. Apo vjeri që të bënda do deklarata atë idiote që bëri që unë rrugaç po e them të moderuar se përdoi një term akoma më të pis që nuk ma lejon edukata ta them. Unë jam vetë, jo do më bërë, me thënë, një jargon i tmerrshëm, i tmerrshëm. A se menduan ata pra se ne kemi fëmijë. Pra, ne kemi fëmijë edhe e dim që fëmia është fëmijë. Ajo është 20 vjeç. Pa justifikuar gjërat që ka bërë, pa justifikuar asgjë se kushdo që ka faj do të mbaj përgjegjësi, po ju atë përgjegjësi. Po, absolutisht. Ajo është bullizim, ajo është dhunë, ajo është mënyrë me kulturën tonë të flasim nga ato çka dim, çka kemi dëgjuar se të paktën unë fatmirësisht hyj nuk kam parë gjëra nga afër, gjëra të tilla, po përveç vajzës, gjykohet edhe djali, do të thotë ai i dashuri që ishte aty, ilegal që ishte. Për atë nuk u tha asgjë. Asgjë. Ati nuk ju bë çudi. Asgjë. Pra, më bën shumë, nuk po them që e kanë stisur dhe e kanë rregulluar, po më bën shumë përshtypje, si ka mundësi që me këtë djalë nuk u mor as kush, nuk foli as kush, nuk e diskredituan publikisht këtë djalë, si diskredituan këtë vajzën. Me këtë djalin çfarë u bë? Atëre është ajo që thua ti, kemi një shoqëri maskiliste që burrit ja falin që me një pikë lahet edhe thjesht i bien vajzës, apo vërtet ka qenë një skenim nga prindrit e djalit edhe është kardh që aty ku ka ardhur? Po pra, se në qofë se ata, siç folim me shumë fjalë të mëdha, kena shumë, pse nuk i thanë diçka dhe djali kena shtëpi të huaj. Po pra, pikërisht. Me gjitha të, ne nuk e zhidhim dot të çështje, absolutisht jo. E vetëmja gjë që unë dua të japë si mesaj si dezi për këtë çështje, se nuk dua dhe ta sërzjasim shumë, se është një gjë shumë e bukur për ta. Gjithë gjëja është që të mësohen, e para njërë të mësohen si të menaxhojnë situatat, mos të justifikojnë më me mentalitetin, mos të justifikojnë më me se këtë shumë herë kemi ne, se shumë herë ne kësaj. Ne justifikojmë me çdo gjë. Të bëhen më të zot, në fund fundit edhe tradhtia bashkëshortore është një fenomen që ndodh mes çiftit brenda dhomës së gjumit të çiftit e kanë vetë ata. Ata kanë gjithë fshatin. Ata diçka mund të bënin, ata diçka mund të bënin, e morën përsipër që ta filmonin, e filmuan. Ishte material vetëm për një gjykat, një kërkesë divorci, të shkonte djali atje, duhet divorcohem nga bashkëshortja ime,
urdroni filmimet ku i keni për këtë arsye, se është material për gjykat, mund të jetë, mund të pranohet në gjykat. Urdro filmimet ku janë dhe mbaroj aty. Nuk kishte nevojshme që të dilte në përfaqe, në për portale, në për... Pra kësa ju bë gjykim jo vetëm familjar, po ju bë gjykim botror, Shqipëria, e gjykoj. Edhe të kalojmë edhe pak edhe tek mentaliteti, sepse edhe këto rrjetet sociale tregon pak edhe mentalitetin e rinisë shqiptare. Është tmerrshme, Mirela. Më thonë kur kam lexuar komentet, pa parë mirë historinë, komentet ishin horror, ishin vrastare. Ta vrasim, edhe femra, jo vetëm burra, po edhe femra, të vritet, të vritet, të vritet, dhe më thonë të gjithë, më thënë, mos flas, pjesa më dërmuese e komenteve ishte me vtekjen e vajzës. Më thënë, të gjithë kërkonin vtekjen dhe vrasjen e vajzës. Dhe kjo është mentaliteti i kalbur që neve e kemi dhe është të kënaqshme. Se është ai? A janë të gjithë kaq të pastër se sa të japin një opinion aq të fortë? Unë kam dëgjuar një shprehje dhe e besoj që në përgjithësi i pamoralshmi shet moral. Më thënë, jam, në base shumë e bindur jo, mos flas me shumë superlativa, po besoj që diçka të vërtet ka këtu, se nuk, dhe ne jemi, të thash, përveç se jemi pak shoqëri lincuese, jemi dhe shumë i dim gjitha, filozofojmë, ne jemi shumë të pastër, nuk e shikojmë veten, nuk shikojmë qimet e shkrimit dhe jo traumën e syrin tonë. Është, e kemi si... Ku është edhe, apo ndryshon brezi i ri? Apo nuk po ndryshon fare brezirin e Shqipëri, nuk bëhet fjalë në fëmijët e lindur. E di çfarë më vjen keq, që breziri janë akoma, e kanë atë mos dijen, pa diturin, e kanë akoma edhe më të theksuar, se sa mund të kenë pas ca breza më parë, se disa breza më parë, në qësë do flasin për zonat e thella, kishin kanunin fjala bie, kishin ato rregullat, zakonet e tyre që i përmbajshin atyre zakonet dhe ishin disa raste sporadike që shkeleshin. Dhe ishin femra nuk është në kanun, femra nuk është prekur asnjëherë. Po, pa të hyr thellësisht asaj, nuk diskutohet ajo. E kam fjalën në parim, do të thënë që ishin këto 10 rregulla dhe ti këto 10 rregulla nuk do i shkele. Kush i shkelte ishin disa raste të ralla, se zakonisht të gjithë familjet, ndaj familja shqiptare është shëndosh dhe është shenjë dhe është e fortë familja shqiptare, po ta krahasosh me familjet e tjera në botë. Këta që ishin në qytet, kishin lexuar, po shkolloheshin, më thënë ishin më afër librit, po ti ke brezin e ri që një pjesë e madhe nuk shkollohen, nuk lexojnë, nuk marrin, janë në ter intelektual komplet, shikojnë vetëm TikTokun, vetëm Instagramin, marrin domethënë ca gjëra shablon, jo reale, se unë jam e sigurt që në rrjetet sociale njerëzit thjesht shesin çka duan të jenë, jo atë çka janë. Se asnjë, edhe neve vetë po bëjmë një foto ku kemi dalë realisht si jemi, nuk e postojmë asnjëherë. Do të zgjidhim një foto që kemi dalë bukur, do të shtojmë ca filtre, domethënë gjithmonë shitemi aty, jo se jemi dalim realisht ashtu si jemi. Pikërisht. Këta tipa i marrin rinia e marrin informacionin nga kjo dhe janë merë më se çfarë gjykimi do kanë. Dhe nuk e shikojnë gjë në thellësi apo më thën ta mirë kuptojnë, ta shikojnë, ta logjikojnë, po thon direkt ta vrasim edhe kaq. E zgjidhim. Pra aty kishte mënyra të tjera, sepse nuk kishte nevoja të ishte gjithë ajo, gjitha gjykim, gjithë ajo luftë. Pra un një gjë që nuk kuptoj, një gjë që më bën më përshtypje është vjerra. Pse ajo si femër ta poshtroi një fëmijë? Po se ajo ta thash edhe që para, ajo ka konceptin që djali im punon, si lekët, e kupton, djali im punon, kjo qa bëri, së të dashurin në shpi, e kupton qa konceptin, vjera në të saj në shëregu, ma di unë jam e sigur që vjera gjatë gjithë kësaj zalamahije që është bërë, thot, si ka, më dhe në shikull si padrejsi, si ka mundësi që më bje në qafë mua, se unë jam në regu, unë jam e ndershme, djali im është punëtor, punon, më dhe në, pse nuk po dënojt personi, pse nuk po dënojt vajza. Është shumë i thellë si problem që shumë e nxitet. Na prek të gjithë, po. Me të vërtet. Ne kemi folë shumë pra për të drejtët e grave, për dhunën, për gjitha këto, pra kjo edhe hyrën me të vërtet është me ka shokuar me të vërtet kjo histori që nuk me besohet. Se ne edhe për para kemi diskutuar që ku është problemi që është dhuna. Pra, këtu më ka bërë edhe mua të mendoj pak që problemin e kemi edhe ne si gra. Po, po, absolutisht. Problemin e kemi që po edukojmë fëmijët, pra qunat, po edukojmë në këtë mënyrë. Pra kjo, si nën, po edukojmë djalin në këtë mënyrë që është okej të i bëjë gjitha këto të padrejtësi, në varëse edhe, si që thash,
faj nuk i hiqit për çfarë ka bër, ajo është një diçka mes burrit dhe gruas, ajo ishte dashur ta sotin ta zgjidhë me burrin e vet, dhe është mënyra më e lehtë që mund të ndahen edhe të vazhdojnë jetën e tyre, pra nuk ishte nevoja për gjithë të gjykim publik. Absolutisht jo. Dhe ideja është që kjo situatë u bë mi, më thënë, gjithë kjo gjë e keqe, dua të flas, mos ta shpreh gabim se ndoshta merr dhe mesazh i gabuar. Gjithë kjo gjë tragjike që ndodhi, të paktën kishte edhe një anë pozitive që të paktën se duke parë këtë sken, ndoshta u iluminuan dhe pan shumë persona të tjerë që kjo gjë nuk lejohet, që ti, më thënë, filmimi, privatësia e dikujt dhe ta linçosh, ta nxjerrësh nuk se këtë në Shqipëri nuk e kanë kundra nuk e mendojnë fare. Marrin fotot, marrin gjitha, i sherin, pra kjo janë sidomos edhe këtë pjesa këtë TikTokut që po pra dhe mua më vjen keq sepse ligjin ne nuk është se nuk e kemi, ligji ekziston. Më thënë ligji ka qenë që kur kam qenë unë studente që para ndoshta 15 vjetësh. Edhe ajo gjë më shokon. Ekziston ku... dhe nuk zbatohet. Më thënë ka ligj dhe nuk zbatohet. Sa do minimumi të jetë dënimi i prindve të djalit, ata duhet të ishin dënuar, duhet të ishin sidomos në këtë rast ku do ishte dhënë një example, do ishte dhënë një shembull të gjithë të tjerëve që nuk është e drejtë të bëhet kjo. Nuk është e lejueshme të bëhet. Jo vetëm e drejtë, po nuk është sa e lejueshme. Më diçka tjetër që ishte shumë gjë shumtuar ishte që vajza ishte bullizuar, ishte tallur edhe nga policat. Se dhe policat nuk e kishin marr seriozisht. Në fillim, më thënë, ishte trajtuar jo mirë dhe imagjinoje kur ti nuk trajtosh dhe nuk gjen mbështetje nga ata që supozohet që ty do të të mbrojnë. Janë atë pozicion pune, janë atë pozicion pune që janë dhe ti po nuk mbështetje nga polici dhe nga doktori që të shpëton jetën, më thënë, ti ke mbaruar. Dhe jo më kotë, neve kemi lënë Shqipërinë dhe për këtë e them gjithmonë se më pyesin shumë shpesh, pse ke lënë Shqipërinë dhe ka ardhur? Sepse nuk është se kisha jetë kaq të keqe, po sepse pikërisht mbrojtja, rendi dhe mjekësia ishin ngrënin për të dëshiruar, ishin dy gjëra shumë kryesore për jetën e njëri. Atëherë si kur ajo është në ditën më të këqija, kur ajo është abuzuar, të shkojnë të kërkojnë ndihmë tek shteti, tek policia, ku paguhet me taksat e çdo individi, ku ajo ndoshta ka paguar taksat për ata policë ti ta mbrojnë se atë punë kanë, ata e tallin. Pra këtu shikohet qartë edhe drejta e femrës në Shqipëri, në Kosovë, kudo që janë troje shqiptare. Pra, e ta paralelizojmë një shembull konkret këtu. Kam një mikën time që jeton këtu dhe me bashkëshortin e saj duke bërë lojra në rrugë me njëri tjetrin shtyeshin si një çift duke bërë shakara. Kalojnë dy policë dhe ndalojnë gocën dhe i thonë që are you okay? Je okay? Ke ndonjë problem? Po i thash atë. Kjo ishte shokuar sepse më ndaloi policia që po mbet. Po shumë mirë. Je sigurt nuk largoheshin gati çere kore, donin të sigurojshin që vajza ishte mirë. Që realisht, po atë më thashë ai që unë shtyva bashkëshortin tim, jo ai mua, do të thënë veprimin e bëra unë. Dhe ata do të thënë donin me patjetër që të sigurojshin që unë dhe iknin me mëdyshje më shikonin do të thënë që jam mirë apo jo. Do të thënë është imagjinohet çfarë ndryshimi dua të them. Polici po bën punën e vet këtu. Po bën detyrën që paguhet për. Pra paguhet për atë gjë. Pra në Shqipëri. Kurse në Shqipëri ti shkon ankohesh edhe nuk merresh parasysh. Nëse jo gjithmonë se në shumë raste dhe merren, po që të japim një shembull se me që shumë herë diskutojmë dhe me kolegët tonë dhe na thonë që jemi çik feministe, po pse jo? Nga njëherë duhet të jemi, sepse po si dolëm zot vetët, si kanë thënë. Flasim edhe për situatën ku femra Amber ishte abuzuesja Johnny Depp, pra u bë dhe kjo u bë gjykim publik, pra, sepse kërkush nuk po i beson të Johnny se ishte viktim. Pra, kjo ishte një ide shumë e mire jotja realisht, dhe unë më pëlqeu më njerë, kur sa po ma the që folëm telefon që dhe Dezi ta paralelizojmë me emisionin, të japim atë rastin në librash, po të japim edhe këtë rastin tjetër, ja që ne nuk kemi kaq feministë, dhe më thënë, ne i dalim në brojtje edhe burave, absolutisht. Ky ishte një rast shumë më erdhi keq mbaroi gjyqi tyre realisht, se ishte si një telenovel, po, ishte si një telenovel që çdo darkë shikoni, merrnim informacione se çfarë ndodhi kishte ndodhur gjatë procesit të gjyqit të Johnny Depp dhe Amber Heard. Ju pa qëllim desha ta diskutoj edhe këtë pjesë sepse shumë gra të abuzuara në të gjithë botën janë zhgënjur masivisht me këtë histori. Sepse imagjinoj një femër ku abuzohet fizikisht, mentalisht, është një gjendje shumë të rëndë, ku edhe merr kohën e saj të flasë me dikën për gjendjen e saj, për situatën e saj.
Dhe dyshon vetin, a e beson kush, apo se beson kush, del një femër tjetër, që është edhe ikone Hollywoodit, edhe dhe gënjen. Edhe rëzon komplet teorin, pa. Rëzon komplet. Pra, qa mund të flasim edhe na për femrat, ku pra abuzojnë? Është e vërtet, është e vërtet. Shiko, kur ka nisur gjyqi, kur është bërë divorci, në 2017-ën mos gaboj, po, 2017-ën janë, është finalizuar divorci, që Johnny Deppi ka dhënë 7 milion dolar, ndoshta 8 milion dolar Amberit, nekse, u përfundua gjyqi. Johnny Depp e akuzon dhe hap prap çështje gjyqësore kundrejt Amber për arsye për shpifje, për prishje imazhi e tjerë. Në fillim, Johnny është gjykuar masivisht në fillim. Po, po, si, po. Me dhe kur ka nisur gjyqi, edhe unë vetë, me dhe në gjithmonë se kemi parë se Johnny ka pranuar vetë. Johnny me thënë se ky bëj gjyqi i famkeq realisht, me thënë Johnny ka pranuar vetë që ka qenë i varur nga alkooli dhe ka parë së varësi dhe nga droga. Tani i rehabilituar dhe analizat e vërtetuan se aty u bë analiza mjekësore dhe doli që ai ishte i rehabilituar nga varësitë e tij. Kur filluan në fillim, domethënë dhe ajo teoria që Amber mbronte që ishte abuzuar dhe ishte dhunuar, në fillim të gjithë se e ke është çiksi në gjithë njerëzimin kjo që nëse një grua del dhe thotë që un jam dhunuar, merret e mirëshën më një herë, pa hyr thellësisë, domethënë që kjo grua është abuzuar dhe direkt do gjykohet burri. Ndodh jo vetëm në Shqipëri kjo, në Shqipëri është masive, po që ndodh në gjithë botën. Mirë, po kur Johnny filloi të lançonte ato videot që ishin të tmerrshme realisht për të parë, aty u kuptua dhe u pa, domethënë, realitet se kush ishte Amber dhe çfarë kishte bërë Johnny. Jo se Johnny nuk kishte përdorur një fjalor të rëndë dhe jo se kishte bërë disa skena dhe ai, po jo të kategorizoheshin dhunë. Absolutisht. Dhe realisht Johnny ka pas dhe martesa të tjera, dhe ata kishin një diferencë moshe shumë të madhe njëri tjetrin. Johnny kishte pas dhe martesa të tjera që ishte divorcuar, kishte pas dhe shumë ardhur, më thënë kishte një eksperiencë goxha më shumë se sa Amber, se kishin diku te 24 vjet diferencë. Kishin shumë vjet diferencë me njëri tjetrin. Dhe në asnjë moment Johnny nuk ishte cilësuar dhe nuk ishte etiketuar si dhunues, sepse do të kishte dalë një moment se një dhunues është gjithmonë, nuk del nga hiçi. Aty domethënë filloi dhe ajo që u rekonspirua edhe Amber, që realisht dhe mua duk që fillim si një manipulatore e tmerrshme. Duke ishin nga mimika, gjuha e trupit, se të gjitha janë, të gjitha ndikojnë. E të kalë, disha të pysë edhe me këtë, sepse kjo pra ky doli publikisht, fitoj diçka, po nuk është se fitoj çdo gjë. Po. Dy palët dolin të humbura, sepse kur jeta jote private del publikisht, realisht jo vetëm ajo, po ata dy kanë nevojë për edhe për rehabilitime edhe për trajtime psikologjike absolutisht. Me gjithë gjën që kanë ndodhur dhe ato gjëra që ata kishin kaluar, absolutisht që kanë nevojë edhe për trajtim post gjyqit. Se nuk është gjithmonë ka dy side, se gjithmonë nuk mund të binësh gjithë njerëzit, edhe pse Johnny e fitoi gjyqin. Pra të gjitha informacionet intime dolen publikisht. Po. Pra është diçka që asë një në palë në some sense nuk kanë fituar. Po, pra. Njerëzit ishin abitur realisht edhe Amerikanët ishin abitur që pse do me thënë që është këtë qift që filmohet gjatë gjithë kohës. Duhet të kuptojmë edhe diçka që këshilla e parë që avokati se shiko kur ti vendosë të divorcohesh, nuk ndodhë sot për nesër. Sot unë nuk ngritëra në mijgjet dhe thash mendoj që do divorcohem. Është një periudhë kohore që ti kalon shumë peripeci që arrin në konkluzionin që do divorcohesh. Gjë e parë, këshilla e parë që avokatët japin është sa më shumë materiale fizike që ti të kesh, sa më shumë filmime të dokumentuara që ti të kesh prova në gjykatë nesër kur të ndodhi akti i ndarjes, të kesh prova që ta vërtetosh që ti po. Pala tjetër, domethënë, është fajtore për prishjen e martesës. Kështu që ka qenë këshilli i avokatëve, jam e sigurt që ka qenë këshilli i avokatëve, ndaj ata kanë qenë gjithë kohës duke filmuar njëri tjetrin në gjëra të ndryshme. Mos harrojmë se edhe janë edhe kamerat e filmimit se ata kanë. Ja, Amber vetë realisht e ka nisur ta bëjë gjën të madhe, sepse këta që me filmimin që ka bërë në ashensorin e shtëpisë private, sepse aty jeton Elon Musk. Dhe një aktor tjetër që nuk po më kujtohet emri tani, shumë i njohur ai, po. Në të njëjtin vend, në të njëjtin ambient shtëpie dhe në momentin që bëhet një filmim i tillë dhe kur aty jeton Elon Musk dhe shumë figura të tjera të njohura botërore, atëherë gjëja direkt merr për masa të tjera, domethënë nuk ngelet tek brenda një çifti, domethënë tek ndarja një çifti. Fillon edhe kalon për te... Ta lidhje dhe pak historinë me Johnny Depp, një burë ku ishte këtë vit me duket që e shërë në rritet sociale që abuzohet në Shqipëri nga gruaja. Dhe qëfar bëjnë të gjithë në rritet sociale, thonë mirja bërë. Pra, vetëm këtë desha edhe ta di pse
Dhuna tek burri është e justifikuar. Jo, absolutisht jo, nuk është e justifikuar. Mësyrin tonë nga të fjalla. Është e gabuar, shko. Një, është një nga, si të shkemi ato konceptet e gabuara që hajti bim femrës në qofë se gabon, edhe kjo është, një, është e baraz vlefshme. Ka të njëtën pesh faj, të njëtën pesh, më thëmë, mënyrë të gabuar të konceptuari. Në këmbështrimin tim është totalisht të njësoj. Kush si që nga që do më thënë që nga normali që të ka qenë burë? Kemi papra në rritët sociale ku... Absolutisht, jo. Të gjithë, të gjithë, po, po nuk... Ama, duhet them diçka që janë raste shumë sporadike. Një rast, një, dy, tre, më thënë janë shumë pak raste të tilla që një burë mund të dhunohet në, në Shqipëri apo kudo. Kryesisht është e kundërt, ta. Kryesisht. Ne pe lidhim gjithmonë edhe me pjesën e parë që ka dy krahate. Unë ndesha vetëm ta diskutojmë pak që kur gënjen ka pasoja dhe ambër ka gënjur dhe ka pasoja, jo vetëm për të, jo vetëm për veten e saj, po ka pasoja për gjitha gratë. Po, po. Madje ajo doli dhe me deklaratën që ku janë, më thën të drejtat e femrës tani ftiqën, do të thënë bën regres. Ajo shkeli vetë, më thën ishte një femër që pastaj pse je femër, nuk do thotë se ti ke një status. Me thënë me që je femër dhe ti je absolut apo flasim që duhet të jemi të barabartë. A themi që do të thënë duhet të kemi drejta të barabarta. Drejtohemi njësoj siç janë njerëzore të gjithë, mos etiketohen burrë dhe grua. Ishte e pavend ajo deklaratë që ajo bëri. Edhe mua më erdhi keq sepse Amber Heard kur më erdhi keq, më thënë duket e pabesueshme që Johnny Depp ka qenë një artist me famë botërore, më thënë ka qenë një artist shumë i njohur. Një artist i nivelit parë. Amber Heard ka qenë një artiste, një aktore nivelit të dytë, mos them me nivelit të tretë që s'ka pas në një. Dhe në momenti që është frekuentuar me Johnny Depp, dhe Johnny Depp ka qenë i dashuruar dhe e pranoj dhe vetë, që ka qenë shumë i dashuruar. Ma dhe e pranoj dhe vetë që Amber atë në fillim ka qenë shumë e mirë, është shumë i më atë, dhe Amber ka ndihmuar, ka ndikuar që Johnny të ishte dorë nga alkoholi dhe nga droga. E ka ndihmuar për mirë në fillim të lidhjes. Më pas ka degraduar marrëdhënia që kanë arritur në ato terma që kanë arritur. Por që, do me thënë, ka lindur një marrëdhënie kaq e pastër, kanë pasi dashuri kaq të mirë me njëri tjetrin, dhe pasaj filluan paranoja, filluan... Po, pra, filluan... Dhe gjithmonë flasim, sepse gjithë çështja, gjithë gjëja, me sa kam kuptuar unë, me çka kam parë deri tani, ka nisur momentin që kur Johnny ka dash të largohet. Më thënë ka dash të divorcohet, ai nuk e ka pranuar. Më thënë ka qenë një paranojake e mirëfillt, nuk ka pranuar që ata të ndahen. Pavarësisht se i kishte bërë shumë, ja kishte bërë jetën toksike, më thënë një marrëdhënie toksike, një marrëdhënie shumë e keqe, dhe ai duke parë që kjo e dhunonte dhe i bënte veprime, për të mos se tani primishi dhe gjaku jemi që të gjithë, dy duar për një kohë ka janë në themin si popull. Dhe në momentin që ti atakohesh pa pushim, nuk është çudi që të dalësh nga vetja dhe të bësh një veprim që nuk është normal. Në nxehje e sipër. Dhe ai për ta mënjanuar këtë gjë dhe më thën këtu tregon se sa zotëri ka qenë. Johnny bëri shumë zgjuar ato tërheqjen që donte të divorcojë dhe të triqej. Po e kuptoj ndoshta, se ndoshta kjo kishte një skem të vetën. Absolutisht. Edhe u martua vetëm për lekët, u martua për famën, pra edhe filmi Aqua Man, ky ja kishte menaxhuar për ta. Po, po, absolutisht. Për ta absolutisht po, sepse edhe Johnny Depp vetë është lançuar nga një aktor i njohur, shumë i njohur botror. Dhe do të thënë më njëherë Johnny vet ka arritur, do të thënë është bër, ka qenë figurë që qysh në dalit e ditë para, më njëherë do të thënë është bër i famshëm. Të them të drejtën, ai është diçka artisti më i mirë. Është artist për mua. Po, po. Sidomos në edhe mua më kanë ndryshuar totalisht ato. Po, se dukej pak djalë keq, edhe atje realisht dhe dukej në rolet që Johnny ka, edhe që ka luajtur dhe mënyrën se si ka ai atë të qëndruarin të folurin, ta jep përshtypjen e një çuni, e një djali të keq. Po tani më ka dhënë një mendim komplet tjetër. Vetëm deshin ta diskutojmë që mos ta bëjmë edhe shumë feministe, siç e tham. Të mbrojmë. Po pra sepse tani gjyshi tashmë ka mbaruar, neve më tepër po bëjmë ca fashë theme me pak fjalë, të flasim edhe të diskutojmë. Në Shqipëri, që themi ne si shqiptarë, se nuk është se është vetëm në Shqipëri, është mirë që të gjykojmë, si gjykojmë për fëmijën tonë, të gjykojmë edhe për fëmijën e dikujt tjetër, sepse ai fëmijë ka familje, ajo vajzë ka pas familje, ka familje me falë, familja efektohet edhe atë, pra të gjykojmë gjithmonë si për veti, të veshim pusët e dikujt tjetër, direkt mos të gjykojmë dikën, sepse siç e duam ne fëmijën tanë, pra siç e dim ne këtu në Angli, se sa nga dalë rritën edhe fëmijët, se sa naivë janë.
Ashtë, është shumë e lehtë ta gjykosh fëmijën e të huaj, pra të mendojmë, ta fillojmë nga vetja, që gjithmonë kjo se ne mundohemi të veshim kucët e dikujt tjetër, nuk do të gabojmë kurrë. Po, absolutisht. Unë, Mirela, do doja shumë që ne si shoqëri të mos e kuptonim, të mos e konceptonim liberalizimin apo modernizimin duke përkthyer në imoralitet. Do thënë duke bërë gjëra të jo të hijshme për një qenie njerëzore, për një qenie normale në shoqëri. Do thua që tani janë liberalizuar dhe gjërat kanë evoluar dhe bla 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 gjëra të tilla. Jam shumë dakord, po ama të jemi gjithmonë me këmbën tokë, të jemi koshient dhe të jemi realist, të jemi realist nga vim, do thënë të shikojmë përpara po të kthejmë kokën edhe pas që çka kemi kaluar. Të mos shqiptarët, ne si shoqëri flasë, fuzë vetën time të gjithë, flasë për gjithë pa përjashtim, të mos e zgjidhim me dhunë, me vrasje, me denigrim të figurës të burrit apo të gruas qoftë, asnjëherë, do të thënë, të gjejmë atë rrugën e mesme të artë. Po, sigurisht, sepse gjithmonë ka një rrugë tjetër, më të mirë. Po. Ajo incident mund të ishe ndarë, ta të nxjerrin vajzën jashtë, ti thoshin shko në shtëpi tënde, kaq. Të shpresojmë, po, pra, të shpresojmë që edhe kjo si gjë e keqe të ketë sjell një anë të mirë, që njerëzit të jenë ndërgjegjësuar, të kenë kuptuar që kjo nuk është zgjidhja e duhur. Kaq kishim edhe për sot, sepse pra kjo bisedë mund të diskutohet, është diçka që është mendimi edhe joni, nuk jemi psikologë prapa, por na efekton të gjithë neve, edhe pse t'u japim edhe informacione të rive që nuk është mirë të abuzosh, të shkelësh të drejtat e dikujt, pse ai ka bërë gabim, gjithkush ka drejtat e veta, çdo njeri ka drejtë të marrë përgjegjësinë për atë që ka bërë. Edhe ajo vajzë po merr përgjegjësinë për atë që ka bërë, por edhe ajo vjehër duhet të marrë përgjegjësi për shkeljet e drejtave të që i bëri kundrejt nusës së vet. Absolutisht, absolutisht. Jurojmë të gjitha grave të jetojnë sa më shumë në paqe. Edhe burrave gjithashtu, patjetër, pa iluminjarë dhe burrat. Edhe jurojmë një fundjavë të këndshme. Mirupafshim. Mirupafshim emisione e ardhshme.